Zonja dhe zotrinj, mirëmëngjes. Unë jam Thimi Samarxhiu dhe ky është Euronews Albania. Do të jemi bashkë në orën 14 dhe do ndalemi tek zhvillimet kryesore, ato që kanë të bëjnë me zgjedhjet për kremën e Partisë Demokratike. Kalojmë njëherë në Selim Bluku, sapo ka votuar Gjergj Hani, kandidati i cili garon përballë Luzim Bashës. Ndjekim prononcimin e tij. Dimit marr nga sekretari përgjithshëm zoti Bardhi nuk ka asnjë vlerë ligjore, nuk ka asnjë lloj firme i bër online me projektin Zoom, nuk e di, ngelet për të parë dhe do të flas drejtësia padyshim nëse ka arsye ku drejtësia gjej shkelje, padyshim që do marrë vendimet e saj dhe të gjithë ne jam i bindur që i pranojmë vendimet e drejtësisë. Zoti Hani, zotri, për informacionet më teshme, ditën e Hani, ai besoni procesit me pjesë. Ai besoni procesit që po zhvillohet ditën e sotme, ditën e Hani jeni të ftuar të merrni pjesë në deri të Hani, zoti Hani, ku jeni me ditën e Hani nga ato zgjedhje. Zotri, ditën e zgjedhjes sot, zoti Hani, ai besoni procesit, ai besoni procesit. Le të kërkojmë dhe të përpiqemi që ketë mbarvajtje dhe mos e thyem të heshtje zgjedhore. Gjithsesi, a keni pritshmëri për të zotrin? Zonja dhe zotrin, ditën e hënë jeni të ftuar në konferencën time për shtyp, ku do të përgjigjem gjithsesi të gjitha. Fitojmë të gjithë. Fiton Partia Demokratike sot. Ok, ky është prononcimi i Gjergj Hanit, kandidatit për kryetar të Partisë Demokratike, i cili garon në këtë betejë përballë Luzim Bashës.